Ju dëgjues të zërit të Kur'anit, edhe ju kush do të na ndiqni përmes internetit, të gjithëve ju përshëndes me Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Përshëndetje këthe po abaj ditën e parë 1/1/2012. Që sante, insha Allahu ta'ala, dhe të bisedojmë dhe do të bashkë bisedojmë me juve, si kur me qenë të gjithë në prezencen për balë njëni tjetrit, si kaluëm vitin që kaloj, por edhe si kaluëm mbrëm, edhe si kaluëm sot, e si do të kalojmë në të ardhmen. Pra ndaj me një fjalë të thëmë, qka lam e qka do gjejmë, e lusim Allahun subhanehu ve ta'ala, që t'jemi në këtë vit më të mirë se në vitin që kaloj. Thanje e njerëzve të mdhenj, ulema Selefus Salih, të parët tanë të këti imetit kanë thanë, nëse nuk je sot më i mirë se dje, dhe nesër më i mirë se sot, ke humbje të madhe. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu të na përmirësoj të gjithve, insha Allahu ta'ala. Prandaj të gjithë dhe gjuzve, edhe juve shikuzve. Po u tham një fjalë kësisoj. Kur e blejsh një fletore, edhe kur e fillosh vitin e ri shkollor, e hapish faqen e parë, çka shkruajsh në faqen e parë? A fillon faqen e parë me bon via, me e fliq, me e përly, apo fillosh me vun rend? Dhe në faqen e dytë, dhe në faqen e tretë, dhe kështu me radhë. Jeta jonë, o vllaznit e mi dhe motrat e mia, është sikur kur e qel njeriu një fletore. Ajo fletore është jeta jote. A është jeta jote 40 vjet? A është 60 vjet? Më shumë apo më pak, ato janë ditët tua, ato janë faqet dhe fletoria jote. Çka do të bësh në çdo ditë? Allahu xhalleshanuhu ka më na marr në pyetje për çdo gjë që kemi punuar. Allahu Gjellëshanuhu po thot në Kur'anin famlart, Mali hadhe l'kitabi, la ju gadiru sagireten, wa la kebireten, illa ahsaha, dhe ve gjedu ma amilu hadira, wa la jadhlimu rabbu ke ahada, në suretul Kehf. Po thot, kriminelli, mëkatarja po gjunahqari, ditën e gjukimit, kur ta sheh fletën e punimeve, dosjen e vetë para veti, do të thot, qka u bo me këtë liber? S'pas kalon të vogël dhe të madhe pa shënua. Gjdo gjën pas ka shënua, si kur dosjet e një organizatën dënja që punon, e i lipën i kërkohën se cila punë, me qëfar ko është banë, qëfar ko është pagua, qëfar ka mbetë, qëka so pagua, kështu më radhë. Allahu Subhanehu ve Teala nuk e dëmton askënd. Në hadithin e Muhammed Mustafa Salehi Salatu Vesselam, i cili urdhënon e thëtë, La të zula këdëma abdin jo me lëkijame, hatta jus e le an arba, nuk kanë me ecë këmbët e robit, drejt gjukatës absolute, drejt Allahut Subhanehu ve Teala, me kaluë në tjetërën anë, apo me kaluë mëtej, për me ju afrua gjennetit, pa hynë e pyytje për katër gjera. Dhe të hynë e pyytje, rinis që i ka bon, ku ka qua kohën e rinis, prandaj rini e dashur, Mashkri dhe femra, ndëgjoni këto fjalë mirë. Koha ju shkon. Kur e kryni 9 vjet, keni vret, vet thoni, si kaluan 9 vjet. 7 vjet ke hin edhe 9, ke bon 16 vjet. Kalojnë edhe matura, edhe 4 vitet apo 3 vitet. Edhe diplomimi kalon vitet. Vitet kalojnë si uji. Shikori një në tënde, mos pojesish pa ibadet. Pa adhurim, pa lexim të Kur'anit, pa respekt ndaj prindve, pa nder dhe karakter, pa moral, ke kujdes. Ke kujdes djalim dhe ku ke kujdes vajza ime. Mandej do të mirësh në pyetje jo vetëm për rinin tënde që i ke bon, por do të mirësh në pyetje dhe ymrit që i ke bon, të rjetës. A nuk kemi sot njeri që ka kalu 70 vite, akoma pa marë abdes, pa falë një namaz, i ka kaluat 80 vite,
akoma një kam e ka mbi tokë, si thot fjala popullore, një kam mbi dhe, një kam e ka në varrë, në rdhe, edhe prap nuk kupton, prap jetë, pa namaz, pa ibadet, pa adhurim Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo dy, mandej do të mirësh në pytje, pasunin ku ke fitu, e jo vetëm ku e ke fitu, po edhe ku e ke hargju, as po shif një rinia jonë, besa jo vetëm mashkujt, po edhe femrat, po mundohen përmes lotës, përmes bigjozit me fitu e euron, apo frangin, apo lekun, paran. Sikur që po i shif një ketë këto që janë në TV, apo nuk janë edhe në TV, në përkësi bastore sportive, apo këto që ju thojnë në televizor, këto që po i qesin kohëve të fundit, thirrja e artë, apo që ishte ajo në televizorin tonë, këtu Kosovar, qoket SMS, do të marrish golf 5-in, golf 6-in, ajo është lutri. Kur bohën 200.000 SMS-a, 200.000 ato bëjnë 100.000 euro, një golf është 20.000, 25.000, edhe 25.000 i paguim qeveris, e 50.000 ku shkojnë, dhe më thonë, paret e plot vetëve, i fiton një firmë. Asa është haram kja? Po unë e fitova golf 600, apo një televizor plazmet, hol, apo fitova një lavatrice, punë madhe që ka paske fitua. Vallahi dim njerës, vallahi dim i dim njerës, të cilët jenë marë me këto gjera, vallahi mas 20 vjetëve ka ngelur një cent nga të vetit se ka pas edhe e vladet e ti, fmit e ti i kanë deviju. Për qëfar arsua, edini? Vallahi sahabët, shok të Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, edhe pytni hoxhallar tjerë veç meje, pytni të tjerë, vallahi kur nuk shkon punët mirë në familje, këshilla kryesore është përmirësoni në ushqimin. Çka do të thonë përmirësoni ushqimin? Ushqehuni me halal. A është halal me bastore? A është halal me SMS-a? A është halal me dituri? Pyetje përgjegje. Sikuraj që po thot aty në televizor, kush do bëhet milioner. Aty është pyetja e fundit 50.000 euro. Ka dituri? E kom përcjallun 3-4 herët, do shta? Pyetje bëhen të lloj-llojshme, normal ka pyetje dhe ajo nuk janë edhe dituri, disa pyetje po s'ki çka e bënsh, ata që ato i kanë qitë, se pyetjet më të mira kishin me qenë, kur ka vdek pejgamberi, kur ka le pejgamberi, çka urdhnu Kurani për babë për nën, çka ka urdhnu Kurani për shtet, çka ka urdhnu Kurani për vjedhje, çka ka urdhnu Kurani për drejtësi, çka ka leju Kurani, çka ka ndalu Kurani, mirë pa ty pyetjin do pyetje të cilat nuk janë dituri faktikisht para 500.000 vjetëve çka ka thonë dikush një fjalë apo çështon çështon, nëse mos të përzihem në ato zanate, mirë, po du më thonë, prej lutrive, prej bigjozit nuk ka halal. Të tjerët po mundohen kështu me fitue. E kemi më marrë përgjithësi para Allahut subhanehu ve teala. Ku kemi fitue? A kemi fitue me djers apo kemi fitue prej haramit? A kemi shqy vetin dhe familjet ton me halal, me djers apo i kemi shqyë prej haramit. Mandej edhe pytja, në këtë pytje, hynë edhe ku kemi hargjua atë pare? Ku kemi hargjua? Dhe më thonë, 3 lekut, 1, ymrin, 2, lekun, paran, ku kemi fitu, 3, ku kemi hargjua, nëse është 3, në një transmitim është e 4-ta, dhe e 5-ta është edhe diturin, Allahu që na ka dhënë, a e kemi predikua? Është fjala, a e kemi predikua, a e kemi mësua të tjeret, a jo kemi mësua Kur'anin, e unë nuk pëtham vetëm që për Kur'anin, a ua kemi mësua zanatin, a ja u kemi mësua mjekësin, a ja kemi mësua trektin, a ja u kemi mësua logarin, a ja u kemi mësua geografin e historin e sakte, e kështu më radhë. Prandej, masi që kemi medal në pyytje, para madhnisë Allahut, subhanahu wa ta'ala, vlaznit e mi dhe motrat e mija, edhe ju kushini krejt matrisena që ju kemi si në vend të evladve të femive tanë, po u themi të gjithve. Pasunia sa e madhen këtë dynja është,
sa e madhe, Allahu sa shumë pasuni ka falë si për faqen e tokës, prap njerëz vujnë. Po ju thëmë sa për shembul, sot, për shembul, sot, në këtë ditë, ditën një janar, pak para, para një ore gjysve, unë erdha prej vlaznive tonë për te kufinit në Shqipëri. Ku ju, so, ju quëm një sasi ndihmash, ku në mesin e tyne, velhamdulillah, një familje si andezëm dritën. I kemi quë shtyllat elektrike, telat e rrymës, të gjitha që ka duhen për familje, e që familja dhe ujë nuk ka tani. Ka nevojë edhe mja quë edhe gypat e ujt apo tubat e ujt deri në shtëpi. E na, në vend se me bo një punë, kësisoj, edhe i quëm nxemse, edhe i quëm veshmbathje, e që ka nevojë familja, na i hargjem ato lek, apo ato para, i hargjem në këto lëndët shpërthyse, që po thajnë lëndët shpërthyse piroteknike, e me të cilat pjashohim edhe sherrin, se dëmi madh po bëhat, që sot, pra, sot, me një janar, u bëhë edhe kjo e keqe, që pram, në ora njit natës, një raketë ndezur i ka ra një familje, zdiku në një familje, në shtëpi mrenda, edhe djek shtëpia, edhe dy pleqt e asaj shtëpis, jenë djegur mrenda, kanë vdekë. E tash, dikuj nuk i dhimbët kjo punë, thot, dikush hajtë se pleqë kanë qenë. Po ata kanë pas babe, none, vlaje, motore, dikend, kanë pas të afërm. Mirë, po ja qëfar kanë dodhur. Do më thonë, apo ndodhë një vjetë mësë më ndodhur kështu. Më ardhë interesant sot, ndëgjova prej lajmeve, se në Australi, Australia që është një shtetë dhe kontinent në veti, me banor, mbi 30 milion banor. 5 milion ka kushtue hargjimet e vitit ri, që kanë shpërthyë shpërthime piroteknike. E Kosovës, sa ju kushtoj kjo? Kosovës, para një jave, apo nesër, mas nesër, bëhat një javë, në lajme të rëtë këzdët, një stënishit e dëgjova me veshët e mi, se Kosova ka ble 8 milion, ka importu nga jashtë, 8 milion euro shpërthime piroteknike. 8 milion euro një Kosovë vogël. Këto po e tregoj që ta dini të gjithë, të prej lajmeve dëgjova. Nga se, 1.900.000 ka fituar doganë qeveria. Dhe më thonë tarda në 27%. Kur janë 27%, në nënkuptohet 8 milion euro, se 27% të në fitimi. E në 8 milion euro, edhe sa kanë hinë dëzez, e me të njofshëm me makina, në këne, me kamiona, si zakonshme në të gjëna, me ju afru 10 milion euro, e logaritëm këtë 10 milion euro për dalin, 1.000 shtëpi për fukara. E kur të bëhen 1.000 shtëpi për fukara, vallahi me ju thonë drejten, me ju pasmarua këtë vit 10.000 shtëpi për fukara, 1.000 vërtet, jo 10.000, a i si bjerë, 1.000 shtëpi i bjerë, në gjdo 1.100.000 shtëpi. Do më thonë, 1.000 shtëpi, atëherë nuk kishë me ngellë familje e cila delë në televizor edhe thotë, edhe unë jem Kosovë. Vallahi po i dim që i edhe ti Kosovë, mirë po shpërdarje pasurise populatës Kosovës nuk po bëhat me drejtësi. Mirë po qka stolisën qytetet me drita, e me lampa, e me qirinje, e me lisa, e me pisha, kretë plastikat e barutin e gjekicenit duhem të abijem në Kosovë, kurse vlazit tonë në përshtepia thonë edhe na jemi Kosovë. Shiko për shamull, vetëm qka ndodhi kjo, a pak është dy vetë me vdekë? Me qenë se shifër, akoma nuk i kemi mbledhur, gjatë javës i mbledhin prej vlaznive tonë që kanë qenë në vendet e emergjenceve në për spitalet e Kosovës, që ta dim rezultatin fix të vitit qëfar ka ndodhur me rinin tonë. Përveç ndotjes ambientit, përveç dëmtimit apo shkatrimit të nervave të njerëzve, pleq e tri e plaka e smund shpërthime që shtëpijat u dridhshin nga shpërthimet e forta, ta mërë mendja se ishte luft. Mirë për në këto ditë, qëka është ma interesant, ka vjedhje shumë në për Kosovë. Para dy ditëve, pra pardje, e takova një vla prej shërbimit policor, SHPK-s, Toger, më të rëgoj, mërënda natës, ta në ndrimin tim, 20 raste emergjente kanë qenë
vjedhje dhe tentim vrasje, shpërthime, tërtim vjasje, therje, me thika, e kështu më radhë mrenda tete orve. Më ju thonë drejtën, vlazen që pëm dhe gjoni edhe motra, edhe ju që përna shikoni për mes internetit. Më ju thonë të drejtën, unë veten, personalisht, vetit për i thëmë tash, juve për ju lajmëroj, për ju informoj, për i thëmë vetës, na hoxhallaret, sa jemi aktiv në teren? Na hoxhallaret, sa jemi aktiv në teren, me pas ndikim në popullat, kundër këtyne dukurive negative në shoqëri? Pse vrahen me zveti? Pse vidhen në me zveti? Me shikue mirë situatën, del në shesh, kretë këto bahen nga se ju mungon elementi fetar. Feja po ju mungon. Por ndryshe me në ndëgjua neve popullat a jonë, nuk ka nevoj as euleksi, as këfori, as qeveria Kosovës me ngrintur burgjën Kosovë. Ajo gënjeshtër dhe filozofi e mbrapsht që thot populli burgu është për burra, ajo në rrenë, burgu është për njështë të qmendur. Burri mirë nuk hinë burgu, burri mirë nuk jalejon vetës me hinë burgu. Për çka ka hinë burgaj? Për një karakter? Jo, vallahi. Vallahi, para një muje gjyzve, isha me një seancë gjyqësore në Prizren, mora pjesë, në gjykimin e 4 personave të cilët kanë vjedhur 18 xhamit të Prizrenit. Dy prej tyre të moshës 8-19 vjeçare, e që nuk janë të papjekur, u afalën, me sa dënim nuk mora vesh në fund, kurse dy prej tyre u dënuan me nga 3 vjet burg. 18 xhami. Ata s'kan pas çka më vjedhin për xhamia, se ne s'kemi arkat të parave në për xhamia. Ne dikun në një hoxhës dhe një kompjuter, të une e kanë thyë e zyrën time, mirë po, e kam une një kompjuter që më ka dhënë një ushtarak i Erdanit, kur ka qenë heret një televizor të madhë, ata të këshia, të madhën s'po do me bartë, po do në një laptop, qëto une e kam, me qëto në shërbehem në internet, a i shumë i rëndë, s'po së në ka bartë, ato asë që i ka interesua, libra si ka prek, asë një libra se ka prek, në i gjemë me vlerë. Në për xhamia janë thyë xhamiat, vallahi para luftës kur s'janë thyë xhamiat. Kur nuk janë thyë xhamiat. Ku është mungesa këtu? Se s'po më intereson kur na thyë 2 dyr, 3 dyr, 18 xhamia janë thyë, kanë 1000 euro letë të bëhen, dam 18000 euro punë madhe në fund fundit. S'është problem. Është problemi pse po ndodh te shqiptarët, te kosovarët, ky problem dhe kjo dukuri e fllisht. A s'është mungesa e fes, vallahi mungesa e fes, ndëgjoni mirë me vëmendje vllaznit e mi dhe motra. Kur po vjedh deputeti, po bjerë në burg, a s'ka dituria ja, diplomat plot i ka, një sënek diploma, kur po vjedh ministrin po ishti në burg. Ministri ka vjedh, që po kjo ministri, qysh, i ekonomisë, i asaj, i kësaj, ku di une, që shka mundësi kështu? A s'ka i diploma, shkollë s'ka? Jo, ta përthën jam i doktor, profesora, akademika, ku di une. Që është, përse o një vjedhja? Pse korupcioni? Qka o kjo fjalla korupcion? O një ata pak pe përzim këtë korupcion, se korupcion së në gjuhën Shqipe. Qka o kjo korupcion? Pleqët plakat tona, nuk e di qka o kjo fjallë korupcion? I korruptuar, e korruptuan, e korruptuam, te korruptuam. Ja, këto kanë gjithë termin, prej gjumëve tjera kanë marë ma but pak, si kur që për i thejnë prostitucion, qëqyrë prostitucion, një kalabala gërba, prostitucion. Ja, nuk ka prostitucion, kjo është shull shyp kurvni, kurvni, zina, në muz të huj, prostitucion, ja, po, kurvni, zina, në mëst huj, apo vjedhje, hajni, në gjept huj, e jo korupcion, se nuk e din popli qka është. Pse me ndodhë këto?
Krejta këto janë vetëm se elementin kryesor që e dirigjon prej mbi 700 qiell ja kanë hekur. Pra fein at chipin, at kodin, apo thon mirë djem chipa koda që i kanë thon. Çati në celular në farseni. I vetë çështu. Veç hiçi ato, kret numrat po mi fshini jemi kur pian zjarri çata. Fotografiat asnjë as pihet në to. Ajo është edhe kësaj koke, po hiçi afë njeriu. Kur t'ja hekish fe njeriut, çka jet i pa fe? Çka jesish i pa fe? Vallahi i pa fe, me keqardje po e ofendoj kafshën. Po e nënçmoj kafshën e cila po e kryu në obligimin e vetë. Vallahu njeri i pa fe, bjen nën shkallën e kafshëve. Allahu Gjelle Gjelaluhu na kthefte në fejt e gjithve. Prandaj këto gjona ndodhin. Sot dita parë 2012, çka kime fillu gjithë tër vitin? Mos përdush me i përsërit njëjtat gjëra që i ke përsërit ditë vitit kaluar. Disave vlaznive dhe shokve ka po ecim kështu, në një tubim, me një mexhlis, ndoshta une nuk i mata shumë fjalët. Se një dhe na jemi njerës që gabojmë, nuk jemi të pagabushëm. Unë thash, e kishte me të hatri ati vlaut, në prezencën e ti, mos menoni që është haram vetëm këto petardat, bombicat, qëto, fishek zjarët, pirotehnike. Janë edhe këto pirotehnike të këqia, edhe kjo në pirotehnike. A ke po ato e ngreha i ka një herë kër, psh, bëna jo, psh, ka pak barut mrena. Ajo s'ka barut, se unë jem kone në fabrike dhe duhanit, është interesant, ju të regoj. Pak të bëjnë dhe qësharake, mështërujmë tension në shpecit, po arë, ka njerë dhe në lertë, alëshe. Në fabrikë duhanit, shkova, aty po vinë këtu në Prizren, ka qenë grumbullimi duhanit, ato balat e mlaja, të presenume, të shtypme, kështu të lidhme. Aty ata mint e mlaj, mint, ajate, na u thëjmë këtu minit madhë, shka pëdi, na i thëjmë mi madhë, mi vogël, po pacova i thëjmë shkinisht. Ata të mlajnët, ato kanë bo strofla mrenda atash, ato kur përshkojnë fabrika atje, ajo pi grinë fabrika, ato si pyten, automatik. E, kur pëti kapa ata, pëti grinë, aty e gjaku e koci e leshnat e mive, pacova plot aty, se kanë bo strofla, e kur për del gjaki aty, arë për kërsasin e piskoma mive pjuve, pacovave, ato të një qatë në cigare hinë ato, të një ti kërë pish cigare në dhe është, Marlboro Dunhill, po pia i thate, e, po kuj ka bo senet, a i se di që bëma ki komën e minit, o ka e pi. Ose ku ma dit, mishknit e minit, azorët e minit, për në tojën, kret, psa më si ka pastrua, po këtë një fabrika. A ki pa ka njerë kërve, për kërcenat i dishka. Subhanallah, unë të e folë që të më habet, të e të regua, a i kish pas shumë kritiken iri, të pa dëshirushme. Thashtë edhe këto janë pirotehnike, po këto nuk po kërsasin me njëherë, këto kërsasin kadal. Këto, aj si ti ka ble për vitri që ta është 100 euro, 200 euro, njoni më treguën, sot më kish ble 3.000 euro. 3.000 euro ka ble shpërthim pirotehnik. 120 euro një bombë. Jarëpë. E ta është këto shpërthime, që i kanë ble, kjo shpërthimi ka dalë me fim, kjo 3 euro në dit i shpërthen, ose 4 euro në dit, po ka dalë. E kjo nuk shpërthen me bo zhur, po shpërthen me bo mrenda në trupin tëndë, gëlbas, balgam. Pish gjithë ditën kërë qërë, sa ba, jesish në banjo, tu kol e tu e pastrua vetë vetë. Tu jesë pjegu unë qëta një gjëmatit, ati i kish me të begi hatri, ati i kisha para veti atë gjëmatli, i kishme të hatri edhe më tha hoqë, mu ma qite. Jo për thash unë tas të gjas kërkuis pja që të kretë do në gjitë dhe ta marin për veti. Unë na kur të folim për alkoholin. Kretë alkohol atëra që e pinë e marin për veti. Në folshim për duhanin, duhan gjitë. Arrogancë ndaj prindve, ata që sjallëshë ndaj prindve. Mos edukator ndaj fëmive, ata e marin për sipër. Më thënë, qëka të folim, dikush dhe të vrahat, dikush dhe të ofendohet. Mirë, po s'kemi qëka ju bëjmë. Kështu që, duhani që kjo është, e morët vesh
kur të mlidhet edhe kur të grihet çka del, atje del marlboro. Edhe ai tha tu knaqë, ai qetri tha të ekshë, çka po piki. Marlboro, ai qetri tha po i ka bon sendet. Po valla ka ai se di ai marlboro ku është, ku o grinj. Po grinj që shë tregova. Mos kujtoje dikush, ajtë me hoxha po folë që shtu vetë, veç, pse vetë, se pi, edhe po thotë, sa më s'koni me kjo në fabrikë duen, vëllaj e më konë. Po, dhe qëfar pacova kom po? Ku shkojnë, thë është, a i lëshojnë të apërjashtë me klota? Që ta është, a i shojnë, thë hoxhë, ku shkojnë? Ja, më shëllim derën këtu edhe këtë, i thëshin aty në brisqive Havani duhanit. Po, grinjike, po sakatojke. Prandaj, ditët që i kemi kalu, mos mi përsërit edhe një herë njëjta gjëra më ra, po këto gjëra tjera pak më zbut, e më ju kthyr rrugës Allahut xhalla xhelaluhu, mos pas vjedhjen e për Kosovë. Makinat për vjedhjen, po e thënë makinën, çka ka me vjedh? Kasetofonin më vjedh. Çto mranda, CD-na çka ai sent. Çka do me vjedh? Tash edhe me vjedh, bash me vjedh makinën, ti për te kufirin së ndalish. A ka qare pa u gjetë hajni? Subhanallah. Ta një tjetë emni hajnë, vjedhës, rëzikojsh me vetin, me pas liqë të shëriatit, vëllahit shkondora, po s'kemi liqë drejtsis, e që ashtu vjedhin, zvjedhin, inalin 48 euro, se 72 euro në polici, ma shumë i lëshojnë, me të njoshë, me telefonata, anë i kënin e rallë, kush njën i shkon në burge, 11 i lëshojnë, hajtë prapë me hajni, ose dikush po thotë, atje po të hajnë dy herë mishë, dhe po flenë bolla në kënina, i ka botën e zezat, po atë kam hi me pushuve këtu pak. Burë mirë a hinë burg, burë mirë përëdhën, ndërton, e maron shtetin e vetë, ndërton vatanin e vetë, e pastron vatanin e vetë, e ruën shëqërin e vetë, na i kemi tri gjona, vlaznit e mi edhe motra, borgjë një një tjetrit. Tri gjona ja kemi borgjë. Një, me jarujt jetën një një tjetrit. Dy, me jarujt pasurin një një tjetërit, dhe tre, me jarujt moralin, apo karakterin, apo nëmuzin një një tjetërit. Allah i në bëmë qështu, insha Allahu ta'ala. Në lajme ke interesant këtë ditë, këtë babadimni së kurgjohatin, më kemi folë sa herë, fest pagana kjo, e kanë prëdhun, jo, e kanë vesh do tesha, një kapuç të kuqe, do pantullat kuqe, anë kënja kanë vu një maskë ftyrës, mos me njoftë këshansht, e kanë vu maskën e që tash në televizor, në tre babadim në kanë himë një argentarime, një shtetë kishin hi. Edhe kanë bu në planin programin ata që ka kanë me bo. A i parit ja fshin ati argentarit grusht tankësh e qetë për toke, ata ty të vjedhin, e vodhen dyqonin me ari dhe me argent, tre babadimnat, tre lopova të hajduqët. Kështu është puna, dhe më thanë, ketë këto janë prodhime njerëzore, po si rezultati kësaj është kurzon tjetër, përveç se kja nuk është kurfar feste, heqë, kurfar feste, kja është vetëm fest e biznesit. Japant, kinest, korant, me prodhue, e bota me hargjua. Asë një sensë është heqë. Sot dollëm namazin e sabahit me e falë, gjithë natën prom kanë krisë, deri më një 15 unë kam një, kër dollën sabah me e falë, ke qëtësi qyteti, era ty me era barutë si kur pas luftës, kur ngellë mas bombardimeve, o bombardua, rrugët jenë bo kretë bërlok, ma ato bërlokët që kanë kërsit, edhe ata kretë në gjumë, ja rabi, shka kini bon që kini rabre në gjumë, jeni konë lufta, në gjihad fise bililaj një konë një proma, kanë nejtë gjithnatën, kanë pi gjithnatën, raki gjithnatën, një zotë e din në përbot në këtë globë, Allahu sabërli i matështë, në fër këtë globin e tokës, sa njeri ka pi raki promë, sa njeri ka bon drogë promë, sa njeri ka shit haram promë, sa njeri ka qenë zina promë, sa njeri në muzika, sa njeri në alkohol e në droga, sa njeri në mashtrime bankare, në vjedhje, dynjas, jarëp, vëllahi ka u ktheva në shtëpin time, u thashtë të shpia, bon një pakja dyre qatë, namaz lillahi ta'ala, se sënë të është nata më shëmtuar që ka falë Allahu subhanahu wa ta'ala. Aja nata e pranshme si e sënë që më është. Sa femnat jenë shplu pramë,
sa morali është moralu pram, sa morali ka ra poshtë. Ja Rab, ja Rab, ja Rab, ja Allah, Allah ja uzoft këtë popull. Jo vetë muslimant, edhe jo muslimant, të gjithë Allah ja uzoft. Falë një dyre qatë, thonë një stakfirullah, se bota ka sharrua në mëkate, në gjunahe. Ja Rab. Merë në moment, eh? Merë në moment, 7 miliard ka bota. Sa belaja o banë këtë botë, sa në Europë, sa në Amerikë. Sa njeri fukara është për mungesën e bukës, e të ujit, e të krypës, e të ujit e pishëm. A bota djek, barut, djek, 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 ja Allah. Po t'ishin dhënë këtë ndihma njëherë, bile, bile njëherë. T'ishin dalë ligjërisht me ligjë për i zatë zotit, mësë me i banë këtë të këqia. Ja Allah. Prandaj vlazën dhe motra. Kjo është halli për momentin, a neve na intereson mas shumë ti hallin e Kosovës, se nësë një përmirsejmë të tjerët. Na intereson mas shumë për populatën tonë. Shikoni Prizreni vetëm, se duni me hinë kretë, kush pëndëgjoni hinë edhe në logari, ndashit e kuptu e mirë situatën. Prizreni, vetëm Prizreni ka 50.000 familje, deri në 60.000 familje. Me ka 5 antar familje, zene, 200.000, 250.000 familje. 50.000 familje, ka 2 euro barut me i pas djegë, a bojnë 100.000. 100.000, sa mijë e sheqere voj blihen? Që sa lehet me logaritështë? Se unë matematike këm pas 5, edhe geografi 5, edhe histori 5. Këm fjallën për shkollë filore. Shiko, logarit, shtjen matematikë, thujet i djali të ndë vajzës të ndë, hajtë vajzeme, 50.000 familje hoxha, po thëtë. Ka 2 euro, sa bajnë, 50.000 ka 2. Sa buk blehen. Gjendje në kemi ashtu. Na në gjendje kështu jemi, po dhe më smeken kështu, a lejohet? Vallahi s'lejohet. Pra ne shikone na në Kosovë mas luftës shka kemi bo. Tash për vit 3, që shë kaluan? Folëm bolë për ta, kini në internet, plot ligjeratat vitit 3, Hoxhe Mazllumit, Hoxhe Zekeris, Hoxhe Shefqetit, plot ligjerata keni. E të tjerëve, që si o këmë përmend emnin. Tash edhe pak vjen dita pavarësisë. Pavarësisë që jemi nda prej shkive. Që edhe unë e festoj ato, po jo me barut. Në zakonisht qështënia e gjematit e festojmë, falenderim Allahut Subhanahu wa Taala, mledhim pare, lek, edhe që jemi fukarave. Në qashtu dim me festu, në zdim me dal me djegë. Na dim me mledh, tu bëjmë edhe shkep. Ja qemë fukarave, inshallah, për ditën e pavarësisë Kosovës. Inshallah, Allahi na i largon kretat këqijat prej popullit Kosovare dhe prej Kosovës, edhe prej gjithë popullit shqiptar. Allahi na bashkoft trojet tona, ja Rabbel Alemin. Allahi na i bashkoft, thoni amin edhe ju, që t'jemi të gjithë të bashkuar. Pa më varësisht, a jemi shumë të mirë, a jemi shumë të keqë, a do shumë të mirë, a do shumë të keqë. Pa marë parasysh edhe ata disa që nuk po pritojnë më në shoh, e më në kritikua, e më në ofendua në internet, aty në për komente, s'pëllën gjëma të flitët, pa në thonë. Allah e o faltë, Allah e u zoftën, pa thonë. Gjëma matë ndytë, që ka për e djelë për i gojës, që atëm për e qetë për i gojës. Allah e u zoftë, edhe ato. Kretë ata që kanë shkruë për këta, ndëgjone e fjallën time. Allah e për thonë, ju u zoftë. Kretë në gjone që të fjallën, Allahi i udhëzoft. Ska hajrë për i fjallës keqe. Po ti hoqë për thua është qështu e qështu, po na diqysh dhe të thona. Na po mundohna me thonë, Kurani që për thot, edhe fjalla për i gamberit sallallahu aleyhi vësallem që për thot. Mandej mas kësaj, mas pavarësis Kosovës, vjen mule festa e shtrigave. Shtrigave. Festa e lugatave. Festa e karnavalëve, aty në brazilianëve, mu deshe, mu culakavë. Festa e dashurisë,
feshtra plakave, festa, festa, që janë këto, qka janë këto gjone mërë vlazën dhe motër, qka janë këto pralla, këto gënjeshtra, këto traftira, vetëm e vetëm me i kriju e populatës tonë gjera shqetsuse, nata zjarëve, bohën do tarikatët, do zdi shka bojnë të kallin një zjarë, në është një farë, ku më ditë zdi kush është taj aty, kallin një zjarë aty, hajde, kush e mundën të keqen, me hecën e për zjarëm të më bëjnë këtu. Kush e mund të keqen, rejanin zjarëm, po ki me hinë zjarëm gjehnemit, mësë tutë, ata pe u shtrojnë vetin për me ju adaptu zjarëmit gjehnemit, për s'kanë me mujtë, se zjarëmi i gjehnemit është 70 herë ma i nëzitë se kjo i dynjasë. Allahu subhanahu wa ta'ala zjarin kër e ka kryuë, 70 herë e ka shpërloa me ujë e ka bënd të butë, për me mujtë me u përdorë zjarin dynjo për nevojët e njerëjut. Zjarëmi i gjehnemit, Allah i narujt për zjarëmi i gjehnemit, ka thonë për i gambejri sallallahu alaihi wasallam, dënimi me i vogël në të anshtë, me i vogli dënimi anshtë në te, një gacë një dzidziloj me javun këmbës në kam, nër, vlonë me ta trurin altë koka. Allah i na pështoft për ati zjarit, ja Rabbel Alemin. Pra ndaj o vlaznit e mi dhe o motrat e mija që në ndëgjuat, keni kujdes, rujuni prej gjërave, prej asgjësendeve të cilat biznesi i maron. Njerës, gjdo rrugic, një dishka, gjdo rrugic, një besim, një kot, një mbrapshti. Rujuni prej të gjithave këto, të ashtë sikur që ja përmenda, mrenda vitit, në ata shtrigave, në ata dreqnive, në ata lugatave, në ata karnavalave, në ata dita dashuris, në ata dashuris. Kretë këto jenë palavra, gënjeshtra, trastira, mashtrime janë të gjitha këto, na nuk duhem të mashtrohemi në këto gjëra. Insha Allahu Ta'ala, i kthehemi rrugës Allahut Subhanehu Ta'ala, rrugës Islame, e cila është e vetme e sakt dhe e vërtet, shpallur prej Allahut Subhanehu Ta'ala. Elhamdulillah, Allah i shpërbleft, e rahmeti banf të gjysh dhe stërgjysh tonë, të cilet e kanë pranu këtë feje edhe kemi të rashigu prej tyne. Insha Allahu Ta'ala, Allah i na udhëzon neve, me neve ju udhëzon të tjeret, Allah i na ndihmoft neve, edhe na ndihmojmë të gjithëve, inshallah ta'ala. Si ligjërat, me kaq po e përfundoj duke ju përshëndetur me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, kurse pas pak 5 minutave përsëri kthehemi në pyetje përgjigje për ata që janë të interesuar me pas pyetje përgjigje. Allahu xhallashanu na msoft me ju përgjigjur pyetjeve tuaja. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi. لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رضي الهدى الزاني ويشرق السير. بسم الله الرحمن الرحيم. دجوز تندروار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاني بيسان تيتر تي برنامج تي سانتم ان شاء الله تعالى دو تا زhvillojm me pyetje dhe përgjigje. Prandaj kan filluar veç pyetje të vin. Inshallah, Allah i na mëson mi u dhonë edhe përgjegjet e sakta. Atëherë urdhënoni me pyetje. Pyetja e parë vjen nga Liri Miftore. Selamu alaikum, jam një vëlla nga Preshjeva, punoj në Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme. Desha të pyes Hoxhën e nderuar, a më lejohet ruarja e mjekrës, sepse jam në uniform dhe namazet farze që i fali nga një herë fshehur razi, a më lejohet të fali nga dy rekate, nëse është 4 rekat namazi. Selamu alaikum, Allah ju shpëblet. Të jo Allahu të shpërbleft, rrumja e mjekrës nuk lejohet. Minimumin që mundish me e ba, bile me makinë e jo me të rrume. Kjo një, edhe pse atje prej ku po pyetish e kje hoxhallar atje tut, unë s'po të hap fetfan për këtu, për këtë adhata e dinë, si kur unë. Kjo një, kurse sa i përket për namazet që jenë vend, në atë vendin e punës, namazi asë nuk banë të shkurtësh, vetëm qashtu që shënë të falish, edhe të falish, jo të alonsh në kaza, të falish, le dihet që ti falish. Po me të qitë për punës, në të qesin për punës, për Allahun subhanahu wa ta'ala del për punës. Allahu xhallashanu hu të ndihmoft. Pra ndaj lutju Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe bën dua, edhe bën e namazin, Allahu ka me ta forcua dinin, edhe ka me ta letësu punën, Allah i të ndëroft. Pyetja tjetër, selamu alaikum, kam një pyetje ose një këshill nga hoxha, më mirë të them, unë fali namazin regullisht, mirë po kemi shumë probleme familjare. Mandej edhe unë, edhe pse falem, agjeroj, mandej kam edhe mjekën do njëherë, nuk flasim e vlazni,
me javë dhe me mujë, çfarë më dëshironi? Allah, mashallah, Allahut ndihmoft. Ti namazin mos e lën kurr. Asnjëherë, vetëm në vaktin e vet. Mundohu me vllaznit e tu me bën atë çka ka bën sahabiu, shoku i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhur i pejgamberi dhe është ankuar të njëjtën ankesë ti që po e tregosh vllajë. Ka thënë ja Resulullah, unë ju jap selam, ata nuk më marrin. Unë i përshëndes, ata nuk më duan. Unë i dua, ata më urrejnë. Unë ju afrohëm, ata më injorojnë. E kështu me radhë, pejgamberi ka dhënë përgjigje, thotë, nëse je i saktë çështu çu shpothua, akoma e ki ndihmën e Allahut me ty. Prandaj vazhdo në rrugt Allahut, deri në fitore Allahut ndihmoft. Pyetja tjetër vjen nga meritoni, pak një pyetje gjatë. Selamu alaikum, Allah është përblesht për ligjeratët juaja. Jam një student në Prishtinë, mirë po, ka disa herë që kur kthehem në fshat dhe shkoj për namaz në xhami, hoxha më thotë që mos ta bëjmë në fund të fatjas amin. Me zë, kur e themi që është hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i na kthen, a e dini ju që ky hadith është i dobët? Vazhdon pyetja, po i them që kështu në Prishtinë bëjmë amin me zë. A i përsëri vazhdon duke thënë që është rregull i kësaj xhamie që mos të thuhet amin me zë. S'ka të drejt a i mbi këtë për amin dhe duke vu si rregull xhamie. Kur dihet mirë se xhamia është shtëpia e Zotit dhe rregullat janë të saktuara. Dhe si duhet të sillemi ne rreth kësaj? Të respektojmë hoxhën apo mund të vazhdojmë të bëjmë amin me zë? Pastaj lindin edhe debatet të tjera me të, dhe se kemi të drejt, ne të vazhdojmë të ofrojmë argumente, pasi që një vëlla më tha që njëherë e ka ndërprer farzin për fjallën amin. Lusë Allahun të më falë gabimet e vëra dhe shpesoj të marrë përgjigjen. Salamu alikum, rahmetullahi. Alikum, salam. Allahu të ndërovët, vëlla jem, këtë përgjigje e kje të gjithë hoxhëllarët edhe e kje këtë problem të këtë gjithë qytetet e Kosovës edhe na këtu në Prizren të njëjtën probleme kemi. Ti amin thuj, ashtë sa mund është me ndëgju vetë. Se më të vërtet, hasish në probleme edhe bëhat sebep amin edhe më shift se ka argumente edhe me thonë pazan. E mas i ka argumente me thonë pazon, gjonët mangut s'kelan. Në kësën, kër gjonët s'kena lanë, synetin e kena qënë vend. E mësë të bëhët sebep, syneti ju që të thuash me zon, e të përqahesh me imamin, apo imamin me ty, apo me gjematin. Unë isha një rast në një gjami, këtu në rreth të Prizrenit, ku njani prej gjemat live, në atë vend, në atë fshat, isha fala një taravi, edhe dërst dole ju të regova ati gjematit. Ne, se të namazin e taravis e fali imami i fshatit. E në Ramazan kishte shumë gjëmat. Kur tha vëllët dalin imami, kretë kanë thonë, e di që kanë thonë amin, se këtë të në thonë amin. Mirë po a i tha, me zonë amin, e vetëm a i tha. Në të sënë kemi bindë, këtë punë është hoxha me bindë. Mirë po deri sa ka argument që thotë edhe pazo, mës tjetë se bepi, i praktikimit të një sunetit me kriju për qarje në gjemat, andaj unë ty të kisha thonë, thuje për veti, amin, walillahi lhamd. Pyetja tjetër vjen nga Ramazan Fetau. Selamu alaikum, hoqë ndëruar, a mund të përdorët gjaku si ushqim? Dhe cilat janë dispozitat rreth pastrimit të vendit të trupit nga gjaku? Selamu alaikum. Gjaku nuk mund të përdorët si ushqim në asnjë mënyrë. Asës i hiqë, është i ndaluar edhe është i pa pastër për ushqim. Kurse vendja ku del gjak, për shemblë roba, nëse bën gjak, del gjaku edhe roba për lyhet me te, nëse kalon sa 20 centin e të madhë, atëherë duhet të pastrohet ai vend. Pra ndaj, të kesh parasysh, që ajo nuk përdorët në asë një mënyrë hiqë. Disa i kam ndëgju këtë në vendin tonë, për mu bon kumarin me zvetja, për mu dashurun me zveti, mu afrun me zveti, si shok ma të dashura në kënina, i këm një të më thonë, bilem ka thonë, dë njoni me plot lavdat të më thonë, hëgja, na kemi pi gjak për njëni qeter, te kemi prej gishtin, unë e kam thidhë gjakin e tia, i ka thidhë gjakën tim. Po i një ignorancë, një gjahillëk pëse e bojsh ti e bojsh, por nuk është kjo elementi dashuris. Pra ndaj keni kujdes, Allahu i ndihmoft. Pyetja tjetër vjen nga Bledar Murataj. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Po që ndëruar, Allah të shpërblet me të mira dhe gjendetin firdaus inshallah. Allahumma amin.
kam fëmijën e vogël dhe ka për të bërë një vaksinim, por thonë që këto kanë dalë me problem, dhe nga ana fetare thonë që lerja në dorë të Allahut mos të bajë këtë. Nësa mjekësia thotë bëje, edhe pse një çift musliman këtu në Shqipëri, po ndo këtë, ju bëj fëmija me autizm nga vaksinimi, qëfar më këshiloni, Allah ju shpërblet. Po ajo është pun shëndetësia, jo vlaja, ma është çështje shëndetësore. Vaksinimin, ato kanë përgjërsin kryesore Ministria Shëndetësis, pra qeveritarët e vendit, ajo nuk kanë përgjërsi e jona. Ata bartin këtë përgjërsi, kurse vaksinimi si dihet që është sendi mirë kundër virus, antinivirusit, posa që mësin e fëmini, e deri dikur në moshën 18 vjeqare këtu në Kosovë i kanë dhënë për para, ajo dihet që duhet me e marë ata. Ajo është një qështje, jo lenë dorë të zotit, pa jo zbulim, Allah una ka dhënë mend, ka thonë likull lida i ndeva, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për çdo smuje ka edhe shërimin, fe idha asabet i ndeva u da, shufi e bidhni la, kur t'ja godit ila që i shëri smujes, bëhat shëfat me i zëmë të zotit. Pra ndaj, nëse është e vërtetu me që është e dobishme, e marish, pa tjetër, por nëse nuk është obligative me marë, t'i nështë e mushmës me marë, po me qenë se me të ndodhë dishka në këni, mund djetë përshka këtë arsujit e mos vaksinimit e kështu më ratë. Inshallah që është ma hajrë, t'i shiko, e jo me thonë, le ndorë të zotit, ne i dim që janë ndorë të zotit, mirë po kafetina dihet që është kundër kokdhimbjes, për shemëll, ose aspirina është kundër kokdhimbjeve dhe ftofje, e kështu më ratë. Këto janë gjërat e cilat me praktikimin e tyne, është e zbulume dhe vërtetume. Pra ndaj, qka është mirë e marim, qka së është mirë nuk e marim, Allah i na udhëzoft. Pyetja tjetër vjen nga Shkupit, Vedat Sadria. Selamu alaikum, keni përshëndetje prej Vedatit nga Shkupi dhe juve stafit, kam një pyetje për Hoxhën, a bën me knu jasin për të vdekurit? A ka dobi se po thonjë se po isha të vdekurit e mi të afërmit me andër, a bën me knu jasin për këta? Po thonjë se të vdekurit lypin me knu, se po thonjë shkon për të vdekurit, ju kam bil fletoria, selamu alaikum. Aleikum salam, rahmetullah. Atje në Shkup, ka hoxhallar ma shumë se këtu të na në Prizren. Po me gjithatë, unë isha para dy ditve në Shkup, edhe me nejte me 20 hoxhallar të Shkupit, Allahu i ndëroft. Jasini, ka argumente që ju knohët për të vdekur, ka argumente. E unë personalisht, unë, që kjo hoxhë që jam, Allahu i më mësoft ilmin më shumë, unë shkoj në një kahje pak, ndoshta më ndryshe. Kurani është për jetën e të gjallëve. Kurani është kushtetuta e Allahut për jetën në dynja, me e praktikua këtu. E me veprat mira tani, djali, e vladi, baba, vajza, e më falli, me veprat e mira, sjellive të mira të e vladit, i shkojnë sevapët edhe babës pas vdekjes, apo edhe nanës pas vdekjes. E nëse je piqet i argumenti, ti lexo Kuranin për veti, me të cilin e adhurojsh Allahun subhanehu ve ta'ala, atë sevap ti që e ke marë, të ka mësu baba ose nona ose prinderit, ose nuk të ka mësu ata po e ke mësu të hoxha, një piesë e kanë sevapin edhe baba e nona për arsye se ti e fryti e ati trungut. Unë jem ka që ky mendim, edhe pse kemi lexuar hadithet të cilat flasin për mi u lexuar surën Jasin të vdekurve. Po kur është fjale pse bash surën Jasin, se o theksu në hadith, pa bon elhamdulillahin, ose suretul kef, ose suretul mulk, ose ku dojë, të gjitha bon, pra, si të bonje suret i asin, bon edhe hatmja Kuranit, kretë Kuranin. Mirë, po mësë lodhë për këtë punë, lodhë ti me që në rrugë të Allahut, e bon për prindet dua, edhe thuj, rabbe në këfirli, veli valideje, veli lë mu'minine, jo me e kumul hisab, Allahut në dimaftë. Pyetja tjetër, qëndrim Ismailin, selamu alaikum, jam student, po përgatitem për provime tash në janar. Cila është këshilla juaj, a me falë namaz nate, a me bë dhikër ma shumë? Dhe qëfar me bë, lidhur me këtë? Mashallah. Falë njëherë 5 kohë të namazit, në kohat e veta me gjematë, si të mundish. Pas atyune, banë lutjë Allahot më shteti, Allahot subhanu wa ta'ala, e masi e pja atyune dhe që bani namaz të natës, inshallah Allahu gjallëshanu kabul të banë, edhe atë namazin e natës qiyamul lejl, bën dua për veti edhe për kretë musliman të dynjas, edhe për neve bën dua, Allah i najfalt gabimet, ja Rabbel Alemin, Allah i të bënft pishtar, ndriquus,
i popullit tënd në vendin tënd, inshallah ta'ala. E lusim Allahun xhallashanuhu vllaznit e mi, pas këtyre pyetjeve, sado pak që ishin ndoshta, apo sado pak ndoshta edhe në përgjigje, jo ndoshta dikush sa ka qef me ju, me zbërthyje këto probleme. E lusim Allahun xhallashanuhu të na mësojë një dituri që se kemi ditë. Inshallah ta'ala, mirë po me qenë se tash pyetjet njëna pas qetrës po vinë pak sa me vanesa në kënina, për i përgjigjem edhe pyetjes e fundit, inshallah ta'ala, e pas taj programin për sonde e mbyllim, inshallah ta kohemi heret tjera me ndëgjimin e zërit të Kur'anit, zëri Kur'anit që po transmitohet nga Prizreni. Allahu Gjellëshanuhu në bonf të gjithve në zërin e Kur'anit. Pyetje tjetër vjen nga Burim Reshidi. Assalamu alaikum, Hoxhi ndëruar. Unë kam shumë pyetje për të pyetur Hoxhin, por sot vetëm do të përgëzoj Hoxhin e ndëruar. Jam një vëlla nga Prespa e Maqedonisë, por jetoj në Amerikë. Nga ligjëratat e Hoxhës e ndëruar kam filluar të falem ka 5-6 muaj dhe kam lënë cigaren. Mashallah, mashallah. Falë ligjëratave të Hoxhës e ndëruar Mazllam Mazllami. Allahu shpërblet Hoxhin me çdo të mirë. Të kësaj bote dhe me gjennetin firdevs në akhirat. Allah e të shpërbleft, kjo ka qenë një letër falenderimi prej vlaut nga Amerika, praj Prespës e Maqedonisë. Allah e të shpërbleft, inshallah të gjithë bëjnë tobe i stikfar, falin për zvaktin, e unë ja dëshiroj të gjithëve që të lanë duhanin. Pra, si kur që ai pas kanë dëgjuhë, se unë jam një luftetar kunder duhanit, që do të bëjnë së shpejti një ligjerat, inshallah ta'ala, për dy gjëra, duhani, se shumë po diskutohet, enkas për duhanin, me argumente do të folim, insha Allahu Teala, edhe do të bëjnë se shpejti, insha Allahu Teala, një ligjerat për mjekren. Pse për mjekren po flitet shumë, në mesin e hoxhallarve, në mesin e gjematit, kështu që këto dy gjëra, do t'i bëjmë, insha Allah, ligjeratat shpejta. Me qenë se kemi pas ligjerata edhe për bestutnit, besimet e kota në shtëpit tona, hajmalijet, sihiret, fallet, këtë gjera, të gjitha këto po i bëjmë me një qëllim, që ta pastrojmë shoqërinë tonë nga të gjitha të këqijat, insha Allahu Teala, aq sa kemi mundësi, Allahi na i dhashtë forcën dhe hajrin, pra edhe një herë për fund të mbylljes e këti programit, natën e mirë të gjithve, selamu alejkum.